Unë e po ta veç Irin direkt me sulmu. Nuk e kam për Se shpi. kum dasht me sulmu, beso. Se më ka nguc, qaj që më nguc ja këthe. Prandaj unë të thash këtë. E nashta dasht me menu pak, ma shumë për serinë. E gjithnata. Po, Pak më thash këtë që të rritu një në këtë rast ajo bëhet shumë më fort target se sa Miri. Po, e qartë që po të rritu një Lori, të rritu një edhe nuk e lejon as ti ose me na brej No, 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 mënyrë no, ndryshe, jam dakord se këtu. besoj mujna Jam shumë dakord. Dhe e di si është puna, në momentin që ti e ndjen kështu, se të kanë rënë ose jo në qafë, nëse ti e ndjen ashtu në atë moment, ji besnik asaj që ti i ke ndjen brenda. Absolutisht. Dhe ta them këtë këshill, si ti jem vet. E për, sepse këtë gjë bëj dhe vet. Nëse ti e mendon ashtu, okay. Ke qenë Nëse ti mendon që në atë moment mund të përfshish një, ku di unë, një grims empati, nëse ke atë shpejtësi mendimi dhe mund të ruash dikë pak më shumë, që ke dalë okay. Nëse ti nuk do ta bësh, sepse kjo është loja jote pastaj. Se shumë më, nuk e Varja, jo e zëm, po marr rastin edhe që mund të jetë gjithë strategjike. Unë veç një sen, unë veç një strategji. Qaj që sillet mirë, ja kthe mirë. Qaj që më sillet keq, Je i le të vërtet. pret keq. Je i Atë vërtet. është logjik shumë e thjeshtë. Kur ty diçka keq s'u bën, kur diçka shans u bën. Që në ekstrem S'moj, Allah, nuk s'ka shans, në ekstrem mirë na kalu, edhe jena të kalu, edhe është Shumë në vërtet. s'moj, shans u bë. Edhe